Zonja zotëri, mirë se vini, jemi drejt për drejt në studio në infomagazinës këtu në KlanKosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, ju shoqëroj gjatë minutave në vazhdim për sa të ndjekim këto zhvillime kryesore të përgatitura nga desku informativ i KlanKosovës. Kuvendi i Kosovës nesër voton projekt buxhetin të miratuar në lexim të parë dhe privatizimin e 75% aseteve të PTK-s. Kryeministri ftoi të votuar duke paralajmëruar kështu rritje ekonomike. Opozita kundërshton e sot në debat flasim mbi këto dy çështje. Universiteti i Prishtinës ndërpren kontratat për 15 asistentë të angazhuar në departamentet e fakultetit të mjekësisë. Të gjithëve u është shkputur kontrata ende pa u nënshkruar për shkak se kanë kryer studimet në një universitet privat të Shqipërisë dhe s'kan nostrifikim të diplomave. Kryetari sapo zgjedhur i Prishtinës Shpenda Ahmeti është takuar me kryetarin e degës së PDK-s në Prishtinë Rexhepi e këmbguli se nuk dëshiron koalicion por bashkëpunim. Një ftesë për të takuar me LDK-n ende nuk ka marrë përgjigje nga partia Isa Mustafës sipas deklaratës së kryetarit të sapo zgjedhur Shpend Ahmeti. Edicionin e sotëm të infomagazinës e nisim me kremtimin e Krishtlindjes. Fakt sot në mëngjes në kishën Shondou këtu në Prishtinë pati një mesh me rastin e kësaj feste që shënon për besimtarët katolik, atë që quhet si lindja e të birit të Zotit. Pra, sipas pretendimeve të besimtarëve, kjo vjen një ditë pasi u mbajt mesha kryesore në katedralën kryesore këtu në Prishtinë. Filloi jetë konjuhi na sjell kronikën rreth këtyre festimeve. Para se të nisin lutjet e mëngjesit, i drejtohen Betlehemit. Lindja e Krishtit për besimtarët katolik është një ditë që thërret në solidaritet ndërnjerëzor. Këtë festë shprese paqe e dashurie, festë drite e shkëlqimi, festë gëzimi dhe harie e cila mbush jetën e secilit njeriu. Atmosferës së kësaj feste që organizua të mërkurë në kishën e Shëndout në Prishtinë i gëzohen më së shumti fëmijët. Ata kanë përgatitur edhe një shfaqje ku pasqyrohet lindja e atij që të krishterët e quajnë të birin e Zotit. Mesha kryesore në Prishtinë u mbajt në mesnatën e së martës në katedralen Nën Tereza. Ajo u drejtua nga i peshkëve i Kosovës Dot Gjergji. I pari i kishës katolike u lut që secili njeri të rrethohet nga paqja e dashuria. Dëshiroj të përfshij në lutjen tonë të gjithë ata fëmijë që sot s'kan gëzimin e prindërve të tyre, po edhe ata prindër që janë të trishtuar nga mungesa e dashurisë së fëmijëve të tyre. Krishtlindja është festa më e rëndësishme e besimtarëve të krishterë. Ajo festohet çdo vit me 25 dhjetor, ditën kur kristianët besojnë se lindi Jezu Krishti. Krishtlindjet u shënuan gjithandej në përbot. KlanKosova ju sjell momentet të caktuara nga Vatikani në disa vende të ndryshme. Gjithçka shkëlqen e duket bukur. Qytetet janë stolisur në prag të Krishtlindjeve. E në mesnatën e së martës, besimtarët katolik mësojnë kishat për meshën tradicionale. Ky në fakt është rituali kryesor i kësaj feste të krishterë që simbolizon ringjalljen e Krishtit. E për këtë, mira pelegrin u mblodhen në sheshin Shën Pjetër në Vatikan. Festa e këtij viti po del të jetë më e veçantë edhe për vetë Papa Franceskun. Për të është mesha e parë e Krishtlindjeve që kur u vu në krye të kishës së Vatikanit. E në predikimin e tij të shkurtër para mira besimtarëve, Papa Francesku tha se secili katolik mund të zgjedhë mes dritës dhe errësirës, urrejtjes dhe dashurisë. Papa pritet që sot në mesditë të jap mesazhin dhe bekimin e tij papor. Kurse me 31 dhjetor, ai do të udhëheq meshën e falënderimeve të fundvitit brenda bazilikës. Ndrojmë krejtësisht temë. Universiteti i Prishtinës u ka ndërprer kontratat 15 asistentëve të angazhuar në departamentet e fakultetit të mjekësisë. Ato u shkputën ende pa u nënshkruar, kjo sepse këta të fundit i kanë kryer studimet në fakultetin Kristal të Shqipërisë dhe nuk kanë nostrifikim
të diplomave të 15 personat janë marrë si asistent të angazhuar në degët mami dhe infermeri nga menaxhmenti i kaluar i Fakultetit të Mjekësisë pa respektuar kriteret e Universitetit të Prishtinës për angazhimin e stafit si dhe as rekomandimet e rektorit. Menaxhmenti do të vazhdojë me hulumtimin edhe të rasteve tjera eventuale dhe sipas normave në fuqi do të marrë masa edhe ndaj të tjerëve që janë angazhuar sipas kritereve të ngjashme, thuhet më tutje në një komunikat të rektoratit të Universitetit të Prishtinës. Do të vazhdojmë tutje edhe për të paralajmëruar edhe temën e debatit të sotëm, një seancë e nesërme e Kuvendit Kosovës, ku do të diskutohet mbi 2 pika mbi projekt buxhetin për vitin 2014, i miratuar në lexim të parë nga deputetët të Kuvendit të Kosovës, dhe pika tjetër që është shitja e 75% të aseteve të Post Telekomit të Kosovës, një pikë goxha e nxehtë dhe goxha ndarëse ndërmjet pozitës dhe opozitës, marrë parasysh deklarimeve të fundit, por edhe projekt buxheti vazhdon të jetë një nga ato pikat ndarëse, varësisht se cili do të jetë roli, ndoshta i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në votimin e një ditë më vonë, por për buxhetin dhe për PTK-n ka folur edhe kryeministri Hashim Thaçi nëpërmjet faqes së tij në Facebook, ku thotë se nga të gjithë partitë politike në Kuvendin e Kosovës pret nesër një debat konstruktiv, si dhe pret miratimin e buxhetit të vitit 2014. Ky buxhet do duhet të trajtohet si një buxhet i shkputur vjetor, por më shumë si një buxhet me efekte afatgjata dhe integruar në kornizën afatmesme ekonomike dhe fiskale të qeverisë, shkruan kështu kryeministri Thaçi. Sikurse gjatë viteve të kaluara edhe për vitin 2014, Thaçi thotë se pret që Kosova të ketë rritje të konsiderueshme në nivelin ekonomik. Në vitin 2014, norma e rritjes pritet të jetë 4.1%, ndërsa mesatarja për vitet në vijim 4.6%. Këto normat rritjes janë ndjeshëm më të larta se ato të shteteve fqinje. Kosova kështu vazhdon me rritjen më të lartë ekonomike në Ballkan përkundër krizës globale, financiare dhe ekonomike që ka futur në recesion edhe disa nga fqinjet tanë, shkruan kështu kryeministri Thaçi. Sipas përshkrimeve nga kryeministri të projekt buxheti që do të hidhet nesër për votim, total shpenzimet për vitin 2014 pritet të jenë në nivelin prej 1 miliard e 590 milion euro. Shikuar nga këndvështrimi i kategorive ekonomike, buxheti për paga dhe mëditje pritet të ketë një rritje të konsiderueshme për të akomoduar rritjen e premtuar të pagave të gjithë kategorive të shërbyesve civil. Rritje është planifikuar në kategori tjera buxhetore, duke përfshirë edhe subvencionet dhe transferet. Përfundon kështu postimi i kryeministrit Thaçi, duke se është shpeshtuar komunikimi i kryeministrit Thaçi nëpërmjet rrjetit të tij social në Facebook. Është goxha shumë aktiv gjatë këtyre ditëve të fundit që kur e ka krijuar këtë faqe në rrjetin pra social Facebook. Por për buxhetin dhe PTK-n do të flasim sot në pjesën e debatit. Në infomagazina duhet të kalojë ky buxhet, cila është atmosfera që po mbretëron në Kuvendin e Kosovës. Pozit dhe opozit marrë parasysh deklarime të ashpra të kohës fundit nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe nga lëvizja vetëvendosje. Sot është madje edhe deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Berim, i cili ka bërë pyetje haptas qeverisë se ku i kanë deputetët për të votuar këtë projekt buxhet. Ibrahim Rexhepi, kryeredaktori i revistës Ekonomia, dhe Berim Ramosaj, profesor i ekonomisë, pas pak çasteve do jenë në studion e Infomagazin, por paraprakisht do shkojmë me një kronik tjetër të realizuar nga gazetari Florent Zeçaj, kryetari i sapo zgjedhur i Prishtinës, Shpend Ahmeti, sot në vazhdën e takimeve me subjektet politike ka takuar liderët ose drejtuesit e degës së Partisë Demokratike të Kosovës këtu në Prishtinë. Është takuar me zotin Lirak Qelaj, kryetar i degës, ku është diskutuar për bashkëpunim, është thënë vazhdimisht, edhe sot është përsëritur se nuk do të ketë koalicion, pra lëvizja vetëvendosje me asnjë subjekt tjetër politik. Shpend Ahmeti ka takuar edhe përfaqësuesit e Partisë së Drejtësisë. Le të shkojmë me kronikën për të rikthyer përsëri në studion e Infomagazinës. Takimet e Shpend Ahmetit vazhduan edhe në ditë feste. Kryetari i arshëm i Prishtinës në rastin e Krishtlindjeve shkoi në selinë e PDK-s. Aty e priti kryetari i degës së kësaj partie, Lirak Qelaj. Në fillim Qelaj mesoi për takimet që ka pas kryetari i arshëm i Prishtinës.
Pas 45 minutave bisedë, ndan me mediat një pjesë të asaj çka u fol brenda. Ne i paraqitëm edhe qëndrimet tona, se si e shohim mënyrën e qeverisë dhe funksionin e komunës që të jenë në të mirë të qytetarit. E shpenda Meti e din se nuk do të ketë në të gjitha pikat unitet ndërpartijak. Presim diskutime politike, programatike, kur ka kundërshtime, besoj se do të ketë edhe mos pajtime. Për këtë ka ardhur të kërkoj bashkëpunim pasi PDK-ja ka 8 asamblejës nga radhët e veta. Ne kemi ardhur dhe kemi prezantuar idenë tonë, të cilën e kemi thënë të mënyrës së funksionimit të komunës së Prishtinës, ku kemi thënë që nuk do të ketë koalicione, por do të ketë bashkëpunim. Ftesë për një takim të ngjashëm Ameti ka bërë edhe LDK-s. Pesa e parë e Bashkisë Demokratike të Kosovës, si subjekti më i madh i përfaqësuar në Kuvendin Komunal, ende nuk kemi marrë përgjigje. Takimi i radhës i Ametit ishte ai me PD-n. Edhe këtu u fol për mundësinë e bashkëpunimit me këtë subjekt politik, i cili në Kuvendin e Prishtinës ka 2 asamblejës. Edhe njerë po e paralemroj se për pak qase në studion e Infomagazin të tjetë zoti Ibrahim Rexhepi, kryeredaktor i revistës Ekonomia, dhe zoti Berim, Ramosaj, profesor i ekonomisë në Universitetin Asam Prishtina, për të analizuar këto 2 pika, pra buxhetin dhe shitjen e post-telekomit Kosovës që janë në rendin e ditës, gjatë ditës së nesërme. Shkojmë me spote publicitare për të rikthyer në pjesën e debatit. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës për të vazhduar tashmë për pjesën e debatit, ashtu siç e paralemrova më herët, projekt buxheti i miratuar në lexim të parë, nesër është njëra nga pikat e nxehtë të rendit të ditës të Kuvendit të Kosovës, po ashtu edhe shitja e 75% të aseteve të post-telekomit të Kosovës. E kemi një atmosferë pak a shumë kundërshtuese mes pozitës dhe opozitës, sidomos të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe të lëvizjes vetëvendosje karshi shumicës parlamentare, pra të Partisë Demokratike të Kosovës dhe partnerëve të kësaj partie në koalicion. Cila është atmosfera, çfarë është buxheti, a duhet kaloj ose jo, flasim sot në pjesën e debatit me Ibrahim Rexhepin, kryeredaktor i revistës Ekonomia. Zoti Rexhepi, përshëndetje, mirëserdhje. Dhe nga krahu i djathtë, zoti Berim Ramosaj, profesor i ekonomisë në Universitetin Asam Prishtina. Zoti Ramosaj, mirëserdhje në studion e Infomagazinës. Mirëserdhje. Po nisim, zoti Rexhepi, me juve. Atmosfera është parë kundërshtuese, thash edhe më herët, nga pozita dhe opozita për projekt buxhetin. Qysh në leximin e parë ka patur një debat kundërshtues, edhe pse në lexim të parë kaloi. Megjithatë, ishte Alanca për Armërinë e Kosovës, e cila votoi pjesërisht këtë pjesë të buxhetit. Si duket ty atmosfera aktualisht, në fakt, ndërmjet dy palëve, a është një disponim për të kaluar apo jo? Krahasuar me leximin e parë të buxhetit, është atmosfera shumë e rëndë, shumë tensionuese dhe shumë e acerruar në raport mes partive, nuk është thonë gjitha partive opozitore, po kryesisht vetëvendosjes së Lidhjes Demokratike dhe partive të tjera. Ky është momenti i ri, është futja apo amandamenti, futja e amandamentit 8 në ligjin për buxhetin, që do thotë që të njëjtën kohë qeveria me marrë dhe vendimin për shitjen e 75% të aksioneve, nisoj si pa të vepruar nëse zgaboj në vitin 2011 ka qenë kjo. Kjo është, do thotë, në një formë klandestine dhe pika e thyrjes në debatin e nesme, do thotë në debatin për buxhetin do të jetë amandamentit për shitjen e PTK-s. Shifrat nuk do të jenë as kontestuese, shifrat kalojnë, shifrat arrihet pajtimi, çka u pa te leximi i parë i buxhetit. Madje edhe në trajtimet që janë bërë për komisionet parlamentare. Ju thoni se amendamentimi i ligjit dhe çështja e post-telekomit Kosovës kanë nxehur gjaku, ose atmosferën. Marr parasysh se kanë qenë kundërshtues gjatë gjithë kohës lëvizja vetëvendosje, Lidhja Demokratike e Kosovës, madje edhe AK-ja ka reaguar për PTK-n shpesh herë. Unë them se sa i përket shifrave ka mund të arrihet një pajtueshmëri. Ndoshta jo 100%, po s'po një pajtueshmëri për shkak të disa procese, për shkak të ndoshta edhe për çfarë shifra e keni fjalën? E kam për shifrat e buxhetit, e kam shifrat e buxhetit. E hyrjes, shpërndarja e tyre, shpenzime, struktura, është buxhet zhvillimor, jo zhvillimor, është elektorale apo është thjesht që i plotson nevojat e qytetarëve të vendit. Këtu ka mund të arrijë kompromisi. Mirë po, unë kam një bindje se në moment nëse kalon në projekt ligj
apo nëse futet në shqyrtim amandamenti për shqitën e PTK-s, aty ka mendohet një përplasje shumë e madhe, apo tek e fundit do të bojkotohet seansa, jo seansa, po do të bojkotohet votimi për projekt ligji. Shihni gjasa të mëdha që mos të aprovohet? Mund të aprovohet, ndoshta për shkak se ka edhe parti të cilat nuk kanë qëndrim qartë, ndoshta në momentin e fundit ato luajnë çfarë janë interesat momentale të tyre. Edhe mund të kaloj ky buxhet, po është rreziku tjetër. Me qenë se është kërcënimi edhe për vetvedosjes edhe për lidhjes demokratike, se nëse kalon buxheti atë ai do të kontestohet në gjykatën kushtetuese. Dhe në gjykatën kushtetuese do të bllokohet. Buxheti nuk mund të nënshkruhet apo nuk mund të dekretohet në afatin e paraparë, ku është 31 janari, 31 dhjetori. Nëse nuk bëhet ndryshim me 31 dhjetor, dje e tha Ministri i Zhvillimit Ekonomik, nëse nuk nënshkruhet kontrata me vlerësin e PTK-s deri me 30 dhjetor, atëherë tenderi dështon. Duhet me shku në tender 3, me qenë se është arrit shumë dhe ndryshon situata, ndryshon termat e tenderit edhe rrethonat janë krejtësisht të reja. Zoti Ramosaj, këtu do të duhet të ndalem realisht rreth amandamentimit të projekt buxhetit dhe futjes së PTK-s në seancën e nesërme. Kemi parë gjatë gjithë kohës kundërshtime tek dy palët. Si shihni ju këtë atmosferë, a shihni gjasa realisht që dështoj miratimin e leximit të dytë i projekt buxhetit? Po, futja e këtij elementi të ri si amandament në këtë ligj, që njihet si ligji i buxhetit, veç i vështirëson punët në aspektin e komunikimit midis pozitës dhe opozitës, por ndoshta kjo është një lojë tjetër e radhës, të cilën dëshiron qeveria aktuale të orienton gati tërësisht opinionin apo qasjen e opozitës vetëm ka kjo çështje, ka çështja e PTK-s, ndërsa mos të merren fare me problemet të cilat janë po ashtu të numrave, që janë qoftë në aspektin e ndërtimit të buxhetit, në aspektin e të hyrave potenciale apo të shpenzimeve potenciale. Ndoshta është kjo një lojë e radhës që e bën qeveria në kuptimin e kalimit, kur dihet fare mirë se buxheti mund të kalon me shumicën e thjeshtë. Kur i marrim të gjitha këto situata, respektivisht deklarimet e partive politike, qoftë pozit, qoftë opozit, nuk kanë qenë të... Me shumicën e thjeshtë të ndalemi këtu, do të thotë të jenë 61 deputet prezent. Aty është, ndoshta kjo është sfida e qeverisë momentale, aktuale, është vetëm të bën prezencën në votim. Se përndrysh, sa i përket numrave, nuk besoj që është problemi i madh. Mirë, po unë mendoj se çështja është veç është koklavit me futjen e këtij amandamenti, edhe pse mendoj se futja e këtij amandamenti është në kundërshtim së pari logjik me vetë procesin e privatizimit, sepse kur dihet fare mirë asetet e PTK-s çfarë janë në raport me Kosovën, kur dihet se është fjala për një aset shumë të rëndësishëm në aspektin ekonomik, në aspektin e mentalitetit, respektivisht aspektin social, dihet se ka pas edhe shumë protesta në lidhje me privatizimin e PTK-s, kur mbledhen të gjitha këto, del se vështirësitë janë të një natyre ekonomiko-sociale. Mirë, po unë kujtoj se qeveria është kalun letrën që gati mos mu marrë me problemin ekonomik të pastër, por më tepër më orientue në thashët thënat, respektivisht në debatin në lidhje me PTK-n. Që në fakt është në kundërshtim, unë jam i bindun se edhe në qoftë se ky ligj shkon, ka shancat mira që ka me kundërshtue gjykata, sepse kur është në pyetje PTK-ja apo kur është në pyetje asetet strategjike, kur është në raport me shitjen apo transformimin e tyre pronësor, ishte dashur me pas debat dhe rezultatet e atij debati mund nxjerr shumë transparente, shumë publike. E këtu në këtë... Ju konsiderojnë se nuk ka patur debat? Ka pas debat, por ai debat gati që është mbyll në shumicën e rasteve pa nxjerr konkluzione adekvate. Mu për atë ndoshta edhe kjo formë e fundit
si e tha edhe Ibra, në kuptimin klandestin të futjes e kësaj komponente, tregohet që dëshirohet të iket debatit të mirë filt në aspektin e transformimit të pronës të PTK-s. Na jemi dëshmitarë dhe të transformimeve të mëparshme që janë bërë, qoftë të kekut, qoftë të transformimeve tjera dhe kemi pasë rezultatet e atyre transformimeve pronësore apo shitjes së tëre nuk kanë kalu me një entuziazm të madh, mirë po ne si mentalitet i tillë vazhdimisht jemi të prirë të ndërtojmë percepcionet tona grupore, interesave të caktuara apo politike, që nuk ishte dasht, kur në pyetje buxheti duhet të bisedohet ma me profesionalizëm, bile këtu kam vrejtje edhe në drejtim të opozitës, sepse opozita nuk ka tregue për një qëndrueshmëri në aspekt perceptimeve të veta, për një variant të re, ose për një buxhet alternativ, apo për një variant në kuadrin e buxhetit ekzistues që ka kish me nxerr të ardhura më shumë ose si kish me i orientue shpenzimet në mënyrë zërat e shpenzimeve të buxhetit dalim tek alternativa efektiv. Mirë po, të gjitha këto kritika që janë ndoshta të nivelit ekspertizës që ka mungue në debatin publik në parlament, i shtohet edhe ky fenomeni i transformimit pronësor të PTK-s që në një farforme e rëndon situatën gjithnjë më tepër që ndoshta kjo kishte me qenë momenti ma i preferuar për opozitën të tregon se ka një qasje tre të zhvillimit dhe është për një qeveri tjetër, respektivisht është për një qeverisje tjetër, është edhe për një qeveri tjetër ndoshta, pse jo, është për ndoshta edhe për zgjedhje tjera, është ndoshta edhe për alternativa tjera. Herën e kaluar në debat në këtë studio kemi diskutuar mundësinë ose potencën për të ardhur në shprehje opozita. Sepse të ke fundit, opozita kur don me tregue opozicionarizmin e vet, kalshi një pozite, pa marrë parasysh a është e fortë apo është e dobët, ndoshta momenti i buxhetit edhe aprovimi i këtij ligji të buxhetit është momenti ma neuralgjik për me tregue fuqinë e vet si opozitë dhe t'ja tregon edhe rrugën apo kahjen e re të zhvillimit të qeverisjes aktuale apo qeverisë. Të ndalemi tek Post Telekomi i Kosovës, kjo pikë shumë e nxehtë ndërmjet pozitës dhe opozitës. Le të shohim se çfarë thot ministri i zhvillimit ekonomik Fadil Ismailit një ditë ose dy para daljes në rendite në kuvendin e Kosovës dhe një analizë ose një mendim nga profesori universitar i ekonomisë Musa Limani, le të ndjekim në deklarata për të rikthyer përsëri këtu në pjesën e debatit në studion e Infomagasin. Unë besoj që deri në fund të këtij viti e kam dhënë edhe mesazh edhe më herët, çështja e PTK-s duhet të mbyllet. Mbyllja nuk do me thonë 100% çdo herë që të përmbyllet me përmbylljen e suksesshme transaksione, por gjatë këtij viti duhet të përfundoj. Kjo tani nuk po mvaret 100% vetëm prej Komitetit Qeveritar për privatizimin e 75% të aksioneve, nuk po mvaret 100% as prej blerësit, mundet edhe ai të dështoj, por është tani edhe kuvendi, e përmend edhe më herët, dhe ne jemi të obliguar me respektu vullnetin e sovranit dhe të kuvendit. Posta është ndërmarrje shumë profitabile dhe ai i cili do ta blejnë për 270 ose 300 po edhe 400 milion postën për 3 vite, 4 vite, do thotë ajo postë do të mbetet, do thotë ky objekt do të mbetet fal. Prandaj në këtë drejtim unë mendoj se nuk duhet të ngutemi, një herë duhet ta lëmë let po shohë. Let po shohë, tha zoti Limani, ndërkohë që deklarimi i ministrit të zhvillimit ekonomik Fadil Ismail let kuptohet se nuk ka siguri në ekzekutivin kosovar se do të përmbyllet në formë të suksesshme shitja 75% të aseteve të Post Telekomit të Kosovës. Por çfarë nëse nuk shitet dhe nuk përmbyllet suksesshëm, do të dështoj edhe një herë shitja e PTK-s, ndërkohë që çmimi
Do të thotë që do të bie vazhdimisht. Çmimi është çështje tjetër. Sigurisht që do të bie, me qenë se PTK-ja një kohë gjatë është në situatë bukur konfuze, po shitet, nuk po shitet, po ka investime, nuk ka investime, dhe kjo çështja e çmimit është edhe e shpreh relacionet momentale në treg. Mirë po, unë do të ndalisha dikun tjetër. Nuk është kemet mos më shit posta. Kemeti më i madh është menaxhimi i keq me postën edhe krijimi i imazhit të keq në postë, ndaj postës. Vetëm të përmendem një fakt. Konkurenca e PTK-s, IPKO ka startuar me 3G. PTK-ja përkatësisht vala, ajo tek mendon për me hy e dikun prill nëse mund të hyjë në treg. Çka do të thotë sa ka humbë në treg e sa ka humbë në konkurrencë. Por problemi më i madh ka qenë mos dëgjueshmëria e qeverisë në raport me parlamentin. Është hera e tretë apo e katërt që qeveria tenton krejtësisht në mënyrë klandestine me e kry këtë transakcion. Nëse ju kujtohet, kur nuk ka pas një vendim të qëndrueshëm për privatizimin e PTK-s. Ka qenë miratimi një strategjie në parim, kur filloi transaksioni, atëherë nëse ju kujtohet ndodhi edhe dorëheqja e presidentit Sediu, largimi i LDK-s prej qeverisë, shpërndamja dhe u kriju një situatë. E kur prej atëherë nuk ka pas vendim, pos me ligjin e famshëm për buxhetin e vitit 2011-2014, ku e Për keq menaxhimin e keq përdorimet brenda Post Telekomit Kosovës është diskutuar gjatë gjithë kohës. Kjo është parë si alternativë në rast se shitet. Do të thotë çka po shesin, çka po me shit për shkak të problemeve. Unë nëse shitja është pse... Për ta menaxhuar mirë, për ta ardhur dikush për ta menaxhuar mirë. Jo, unë shoh për interesa krejt tjera duhet shitet posa. Duhet spari për zhvillimin e tregut, edhe dyta për investime. Po ju e përmendët edhe faktin se nga konkurenca ka qenë larg. Post Telekomi i Kosovës. Shitja e postës për shkak të keq menaxhimit tregon shumë qartë se posta është devaluar deri në atë mos, është plaçkit, është shkatruar deri në atë mos, e thash kur s'ka met kur gjë prej saj, hajde tash po e shesim. Po ndoshta strategjia ka qenë e tillë. Bash të devalvohet, bash të vjen në atë situatë që vërtet të shitet me çmimin më të ulët të mundshëm. Ndoshta edhe kjo është strategji. Është strategji e gjitha vendeve të Evropës, ju do të ish bloku socialist vjedh shkatrosh shitën fund. Unë për veti me qenë në pozitën vendimar se unë kisha pas zgjidhje edhe nëse nuk shitet. Jo vetëm që nëse shitet. Sepse vetë krejt natyra, krejt procesi i kësaj shitje të PTK-s, sikur ka shku procesi i shitjes së kekut, ka shku në atë drejtim që e ka ditë fare qeveria shumë mirë që menaxhimi është i dopt. E ka ditë fare mirë qeveria që aty u bë punësimi në nivel të mbi popullimit. Do më thonë ka pas njerëz të punësuar që s'kan pas as karrika më ul. E ka ditë qeveria në përgjithësi edhe si është bë punësimi në baza politike, partijake, nepotiste dhe të gjitha. Të gjitha këto janë tolerue në vend që të shkohet në drejtim të përmirësimit të menaxhimit. Së pari, në qoftë se qeveria ka ndikim në PTK-n, është dashur të ndikoj pra sa është e mundur në bordin mbikëqyrës të PTK-s, sepse bordi mbikëqyrës në një farë forme është mbikëqyrësi i menaxhmentit të PTK-s. Kur gjë nuk ka bën në këtë drejtim, përkundrazi asnjë nga shtetet fqinje të kry deri në fund. Asnjë nga shtetet fqinje nuk ka arritur. Po të përgjigjem. Shikoni, jo, kanë arritur, që shumë kanë arritur. Po të lutem, e kanë shit, por e kanë rregulluar, përmirësuar. Ja kanë rritë performancën atë shumë asetit që kanë shit me çmim të mirë. Kjo është problemi. Kjo është problemi. Kjo është sikur me marr, unë jam i bindur edhe këta qeveritarë që janë sot. Secilit prej ministrave që ti themi, ki obligim i shit veturën nesër, kanë vetura personale secili. Unë jam i bindur që një ditë përpara kam i quajtur në servis
një ditë përpara apo 2 ditë përpara kam i me pastru shumë mirë. Ka me ba asisoj që mu duk ma e mira mundshme që kur del në treg, mi a marrë çmimin më të mirë të mundshëm. Kjo është logjika e tregut. A nan, të posta, të këtu asetet tonat, ne kemi përkundrazi një logjik tjetër që hajde me çdo kusht vetëm të shesim. Nuk është ajo zgjidhja. Ne unë për vetë jam i tharë shumë i privatizimeve. Por privatizimet të bëhen në atë mënyrë që në qoftë se janë këtu asetet të Kosovës, t'ju nxerret krejt çmimi sa është i mundshëm më i mirë i mundshëm. Që do të thotë se është dashur të shitet në rend të parë, në momentin e parë. Ose është dashur të shitet në rendin e parë, ose nëse është dashur, nëse ka pas nevoj, mos t'i merret dividenda që ju ka marrë postës, por të reinvestohet në post, në mënyrë që sot posta të jetë në raport me operatorët tjerë, qoftë IPCON, qoftë operatorët tjerë potencial me qenë konkurrent. Dhe sikur sot posta, apo ky operator Vala, sikur t'ishte sot konkurrent me të gjitha të tjere, të kish edhe 3G, apo të kish edhe shumë produkte tjera që sot i kanë, operatorët në përvendet e tjera sigurisht nuk i shit 300 milion apo 400 milion për më shumë, duke marrë parasysh kërkesën potenciale të Kosovës dhe me gjërë, në kuptimin edhe të shfrytëzimit të këtij operatori që ka kriju një farë besueshmërie të qytetarët, duke marrë parasysh se është aset nacional, duke marrë parasysh shumë komponente dhe së fundi padyshim duke marrë parasysh edhe vullnetin qytetar. Nuk mundet, shiko, kjo aset nuk është aset i qeverisë. Kur ka me një aset mbi 3.000 ose sa... E ka marrë qeveria këtë obligim, ose e ka marrë këtë detyrë, më falë, apo më lejon të përfundoj. Shiko, na nuk jemi mos të keq kuptohemi, nuk jemi kundër privatizimit. Po, nuk jemi kundër privatizimit. Dhe privatizimet që janë bërë në region, ka pas edhe te ato vende, për shembull Maqedonia ka pas vërtet defekte, Bullgaria ka pas defekte, kanë pas të gjitha, edhe Shqipëria ka pas defekte, por nuk do të thot na tash, në qoftë se ata i kanë bërë ato gabime dhe na mi bë të njëjtat. Na duhet të mësojmë për gabimeve të tjerëve. Dhe në qoftë se nuk shitet PTK-ja, unë kam alternativën tjetër. Çka na kushton neve në vend që të bëjmë një investim kapital në një rrugë, ose investim kapital diçka, të bëjmë investim në PTK, pse jo? Është aset i jani. Dhe në qoftë se qeveria e Kosovës i ndan 400 milion, që po don sot mi shit, 400 milion të reinveston. S'ka vizion, por s'ka vizion. S'ka vizion, kjo tregon, domethënë buxheti dhe puna e kësaj qeverie është veç të kalojmë prej vitit në vit. Dhe gati që edhe ky buxhet sot si është i ndërtuar në atë kuptim se hajde kjo qeveri të përmbyll mandatin e vet dhe munduhet me i këtij problemi. Nuk është as në harmoni me kornizën afatmesme të shpenzimeve, nuk është as në harmoni me strategjinë e zhvillimit ekonomik të Kosovës. Krejt këto procese janë duke u bërë në atë drejtim që sa të mundemi të shfrytëzojmë në moment të krijojmë të ardhura, që me ato të ardhura nëse ka nevojë të rrisim të ardhurat personale, ose me ato të ardhura të bëjmë ndonjë investim të ri, kapital apo tjetër, që në mënyrë që të përfitojmë, qoftë nga vota e qytetarit, qoftë nga imazhi i qeverisë. Në postimin e tij, kryeministri thashin në një postim që ka bërë sot në rrjetin e tij social në Facebook, ka thënë se buxheti me total shpenzimet e buxhetit pritet të jenë 1 miliard e 590 milion euro, në fakt, ku ka folur edhe në detaj se sa i përket shpenzimeve kapitale. Këto pritet jenë në vlerë prej 531 milion eurove, realisht shpenzime kapitale që do të fokusohen në ndërtimin e autostradës Prishtinë-Shkup, si dhe në segmentet tjera rrugore, si që përmendem 200 dhe M900, ose rrugët për Mitrovic dhe Pej, dhe të fokusi... Po janë këto shënime të reja. E qartë, po fokusi... Kur gjë s'ka ndërru për i leximit? Kur gjë s'ka nga leximi, s'ka kur gjë të rejtë. A sheni problematike, zoti Rexhepi, këtë fokusin realisht të shpenzimeve kapitale në ndërtimin e rrugëve, autostrada? Jo, problemin e sot e ulja shpenzimeve kapitale. Aty janë dikun për 100 milion, më të ulta se sa në vitin 2013. Dhe plus problemin tjetër që qeveria dore zemër duhet, kjo qeveri do të metet për 2 mandate qeveria asfaltit. Nuk ka koncept se çka të bëjt diku tjetër.
Ndërka që Kosova i ka 1.000 e sa probleme në gjitha sferat, qoftë të aspekte sociale, qoftë të përfundoj dhe fokusimi, ulja e shpenzimeve, investimeve kapitale edhe rritja e shpenzimeve të pagat apo të kategoritë tjera sociale, kjo tregon shumë qartë që është një buxhet, kisha thonë edhe elektoral e mas paku është zhvillimor. Elektoral dhe zoti Ramosaj më herët tha se as opozita s'ka pasur alternativë. Ka prezantuar, ka paraqitur një alternativë buxhetore Lidhja Demokratike e Kosovës, por si është dukur juve në fakt kjo. Nuk di cilat ka qenë prezantimet e Lidhjes Demokratike. Më herët. Ajo ka mund të jetë vërejtë mirë, por Lidhja Demokratike nuk kam parë që ka dhënë një komplet një alternativë tjetër. Mund të ketë pas sugjerime, qoftë investimet në hekurull, investimet në trajtimin e ujrave të zeza, apo diçka tjetër, por jo në makroplan, në politikat makrofiskale me pas ndryshimesh. Po dashtë me bo. Dhe vetëm them të pa marrë parasysh është një karakteristikë të me këtij buxhetit ku fondi për rritjen e pagave është nda. Ku është problemi këtu? Nuk është problemi. Atë vetëm them që edhe ndoshta në shifra janë shumë të paraqita, minusi që është te shpenzimet kapitale është plus të subvencionet edhe të pagat, do të të kategoritë sociale. Dhe atë nëse me që si referoheni postimit të kryeministrit në Facebook, ai thotë që zhvillimor është në kontekstin afatgjat nëse vlerësohet. Do thotë se ai ka një farë dileme se në atë përkufizimin për 365 a është zhvillimor apo jo. Dhe 4.1% pretendimi për 4.1%. Shikoni, ndoshta mund të realizohet, nuk jam në ata të cilët me çdo kusht do të mohojmë këtë shifër, apo do të rrisim, apo do të zvoglojmë. Por rritja 4.1% ekonomike e Kosovës për vitin 2014 nuk na garanton as ulje të pragut të varfërisë, një, që është 30%, që po thot Ibra, edhe vërtet është ajo. Nuk na garanton 4.1%, nuk na garanton as rritje të punësimit, do më thonë zvoglim të papunësisë. Ky është problemi, se na mundemi për çdo ditë me thonë kemi rritje në raport me vendet tjera. Na mos të krahasojmë me vendet tjera. Gjermanisë 1% i rritjes ekonomike i garanton rritje të punësimit, sepse kontingenti i të papunëve në raport me ata të cilët janë në punë është i tillë që ka mundësi me atë 1% të inkorporon krejt problemin e papunësisë dhe ta zvoglan. Kurse ne, kur dihet kontingenti i papunësisë qoftë si kontingenti trive që hinë për çdo ditë në tregun e punës, që është 30.000, sa e dion 30.000, të ri hinë në tregun e punës, në njërë anë. Në anën tjetër, gjithnjë më tepër, rënja ekonomike e investimeve private, rënja ekonomike e sektorit privat, se na po mduket orientimet dhe krejt qasja edhe politikës së ditës, po mduket edhe qasja në përgjithësi edhe e parlamentit është e orientuar kryesisht me shpenzimet publike, me të ardhurat publike. Asnjë vend i botës nuk mund të zhvillohet duke u mbështetur vetëm nga ose ndërmarrjet publike, as nga investimet publike që i bën. Qoftë nëse ndahen me prioritet kapitale në krahasim me mallat dhe shërbimet apo pagat. Mirë po, esenca qëndron, çka jemi ka bojnë, çka po bën ky buxhet, çka po premton ky buxhet në aspektin e rritjes qoftë investimeve, qoftë publike, qoftë private, 4.1% nuk na garanton, unë po e pranoj që 4.1%. Si do të rrihet 4.1%? Atë vetë shohmi, a ka ambient edhe cilat janë 4.1% e llogarit me gjenerimin nga të ardhurat në investimet publike. E llogarit, edhe me rritjen e konsumit publik. Si vjet ka pas më shumë investime publike, e nuk arrit as 3%. Edhe konsumi i përgjithshëm e rrit
shkatën rritje ekonomike, duke marrë parasysh, ajo rritje ekonomike nuk është vetë si rezultati të ardhurave që i realizojmë këtu, po edhe remintancam. Ajo është rezultat edhe investimeve që bëhen qoftë direkte, qoftë indirekte, llogaritën të gjitha këto, por në qoftë se e shohim na sa biznese të huaja janë hap në këtë vit, dhe çfarë është raporti me periudhën e kaluar, dhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë thirret në raportin Doing Business. Doing Business që ka dalë mirë. Po ka dalë mirë në raport se s'kanë qenë kurkund. Që administrata më parshme ka kriju aq shumë barriera tarifore dhe jo tarifore, që në fakt ky procesi Doing Business ka qenë vërtet maskarad nga periudha e kaluar. I kanë zvogluar deri në shkallë të ulët, marrjen e licenca, marrjen e leje, marrjen e leje ndërtimit nëpër komuna, i kanë ulë deri në minimum, por mungon investitorët. Investitorët e huaj, kur vinë ata? Ata vinë në qoftë se na ju ofrojmë një politikë të re, qoftë në politikën e taksave, qoftë në politikën e tatimeve, qoftë në politikën e lehtësimeve të tjera të krijimit të kushteve të ambientit miqësor për biznese. Për patur fillimisht sundim të ligjit, por do e shfrytëzoj prezencën e profesorit në studion e Info Magazines për diçka tjetër, sepse kemi kaluar se cilin limit kohor. Sot zoti Ramosaj edhe Rexhepi pas Adem Demaçit ka dalë me akuza shumë të rënda ndaj figurës të ish presidentit Ibrahim Rugova, kur ka thënë se Rugova ka qenë njeriu që ka miratuar programin politik LDK-s, që ka pranuar një autonomi më të vogël për Kosovën se ajo që e kishte në kushtetutën e vitit 1974. Qosja në një intervistë për gazetën shqiptare thotë se Rugova kundërsoi fuqishëm demonstratat studentore, bombardimet e NATO-s dhe vetë UÇK-n duke e quajtur atë dorë të zgjatur të Serbisë, kështu që Qosja ka arsyetuar Adem Demaçin. Shkurtimisht për fund. Pa dashur kyçem në këtë debat, unë mendoj se deklaratat e Qosjes dhe Demaçit karshi veprës, qoftë politike, qoftë intelektuale, të presidentit historik Ibrahim Rugova, përkundrazi mendoj në opinionin publik kosovar veç arrisin vlerën, duke marrë parasysh energjinë negative të këtyre dy personave, karshi shumë proceseve. Zoti Ramosaj, zoti Rexhepi, faleminderit shumë që ishit në studion e Info Magazines. Faleminderit edhe ju që na ndoqët deri në këto momente. Mirëmbëjtje.